ne do të përmirësojmë infrastrukturën, do të bëjmë të mundur të zgjidhim problemin e ndriçimit, ujit të pishëm, të zgjidhim problemin e përmbytjeve në lagjen 28 dhe 29 nëntori, në lagjen Varosh, të rikonstruktojmë banesat e vjetra, do të bëjmë të mundur të zgjidhim problemet e legalizimit të mbetura pezull në vitet e shkuara. Ne do të vëmë në funksion administrator të pallateve. Të gjitha këto që ju i keni kërkuar gjatë takimeve tona, do të kemi projekte konkrete për më shumë sheshe të gjelbëta, parqe për fëmijët, më shumë qendra pushimi për të moshuarit. Këtë do ta bëjmë në 4 vjeçarin e ardhshëm. Dhe ne do t'ja dalim. Ne do t'ja dalim sepse mbi të gjitha jemi skuadra që shpirtin e ka tek fitoria. Jemi skuadra që ne në Vlorë kemi për drejtues politik një njeri të shkëlqyer që një veç fitore. Në 25 prill, vota për Partinë Socialiste, vota për Shqipërinë, vota e rinjojes për kryeministrin Edi Rama. Fitore, fitore. Me një qytet që do ketë aeroport, me një qytet që do ketë një port të ri i jates, një qytet që është bërë qendra më e madhe e investimeve. Kjo i bën krenar vlenjat e sotëm. E kaluara është e lavdishme, po një e kaluar par të ardhme nuk është asgjë. Dhe kjo po garantohet me Partinë Socialiste dhe me Edi Ramën. Prandaj vlenjatët dhe të gjithë ndjenjë që këtu po ndodhë një ndryshimi madhë. Prandaj dhe kundërshtarët, ku doj që shkojnë hasin në problem, se i thonë, o zotri, po qa bërët i kur ishe 8 vjetë pushtet? Jo, po zbërët jo, po tashi kam ndryshuar, do i bëjmë më mirë. Po mje provat, pse do i bësh më mirë? Po se jam bërë më i mirë. E pra ta s'kan as i provë. Ha, po kanë provat të shkuarës. Nuk po them për shkuarën e largët në 97-ën, që disa të tjerë duan të evokojnë. Po them dhe të shkuarën kur ishin ata në pushtet. Vlora ishte zero. Zero investim, zero interes. Pyetja shtrohet, do t'i lëmë në mes të projekte? Pra ne kur them që vlonjatët kanë një shans të votojnë tamam vlonjatëse për veten e tyre, është pikrisht kjo. Votoni për të përmbyllur këtë proces të transformimit Vlorës. Le ta bëjmë Vlorën siç e meriton. Dilni ose humbi këtë shans. Zhvillimi vjen duke zgjedhur Partinë Socialiste dhe mirëqenia vjen duke zhvilluar Vlorën. Provat që janë dhënë këto vite janë garancia jonë për të ardhmen. Krau tjetër nuk ofron asgjë. Riciklohen të njëjtat figura, riciklohen të njëjtat premtime dhe pas një provë se çka bën në të kaluarën. Prandaj nuk kanë arsye pse të kërkojnë votu. Dhe ju lutem shumë mos gënjeni nga premtimet e tyre boshe. Ata e provuan kur ishin pushtet, Lulzim Basha e provoi kur ishte edhe në bashki. Ne e kemi bërë zgjedhjen tonë. Pasi nuk dol, nuk ja doli dot kjo opozita Vlorës. Se ne opozitën e kishim këtu me Vlorën. Tash i na thollën për forcime nga Tirana, erdhi presidenti. Ngriti shtatë madhurinë e tij politike këtu dhe tha, do shpëtoj Vlorën nga korrupsioni zgjedhor dhe nga krimi zgjedhor. Qëllimi i vërtet dihet. Pasi partia e tij që është për mua është institucioni i korrupsionit zgjedhor, se sa herë që është provuar në një kapur gjithmonë deli LSI-s ai dhe na akuzojnë ne, erdhi zotria tash dhe filloi me përçarje dhe me thirrje vëllavrasje. Ai e mendon Vlorën sikur Vlora është një fuçi baruti që ai do t'i hedhë shkrepsen dhe vlonjatët do shpërthejnë. Na shikon ne sikur janë tipa sanguin që kam shërë armën aty dhe me zi presi i lirmetën që të dalin dhe të hedhin dek kujslingët. Kush është kujslingu këtu? Qëfar i ka i ato që o erdha onë një njëzetën me qeta nga skrapari? Jo më vlonjat janë mikpritës, din të respektojnë mikun, ta vën aty në qoshe. Por ti nuk ke të drejt të namësor se si do bëjmë në fushat elektorale, si do komunikojmë me qyetarët, apo të në thua shti se si duhet votojmë vlonjatët. Ti po je vërtet lider opozitës, dil tu, jo si president, hajde unë jam lider opozitës. Në fakt e vërteta, a i është. Dhe kur të shkoni, kur të keni atë fletë në votimit, imaginoni dhe atë i lirmetën aty. Dhe ky është një shans, kur them votojmë vlonjatëse, të bëjmë referendum vlonjatëse. E kërkoj referendum i presidenti para ca kohësh. Çu tha? Dua referendum për kushtetutën. Le ta filloj referendumi në Vlorë. Në numri 12 është referendum edhe për atë. Ai është modeli tyre, ne jemi modeli i së ardhmes. Ne duam zhvillimin, ne duam paqen. Në 25 prill ne do ta tregojmë me votë numrin 12 për Partinë Socialiste.